Duke pas parasysh se komuna e Likovës është një komunë rurale dhe të angojnë shumë probleme ditore në banorët e komunës tonë, ne jemi përpjeku maksimalisht që me këtë budget simbolik që kemi në komunën tonë, të realizojmë projekte ndoshta edhe kapitale që janë vitale për qytetarët e komunës tonë, duke theksuar projektet në infrastrukturë që kanë bëjnë drejt për drejt me banorët e komunës tonë, edhe atë ujësielsin për tërë vendbanimet e komunës e Likovës, i cili është një projekt kapital për komunën tonë, po ashtu rrjetet e kanalizimeve fekale në për të gjitha fshatrat e komunës tonë. Kemi punuar dhe realizuar projekte të ndryshme në infrastrukturën shkollore, gjithashtu prioritet i jonive të qeverisjes lokale, në bashkëpunim me qeverinë e Republikës së Maqedonisë, Agjencionin për Rrugë Shtetërore. Kemi dhënë rrugëve regionale që targojnë në territorin e komunës e Likovës. Njëkohësisht rrugët lokale janë një ndër prioritetet tona, me të cilët kemi realizuar shumë rrugë dhe rrugica në bazë programës vjetore, dhe kemi arritur që brenda vitit të kaluar të shtrojnë mbi 35.000 metra katror pllakat të bekatonit, dhe për këtë vit kemi planifikuar dhe nëshuar kontrat me punëmorsin, ku do shtrojnë mbi 75.000 metra katror pllakat të bekatonit. Është një projekt që ne e kemi emruar nga Këshilli Komunal, bashkë për komunën që duam, dhe dua t'i faleminderoj të gjithë banorët e komunës tonë, të cilën e realizojmë këtë projekt bashkarisht, ku komuna ju siguron materialin e nevojshëm, ndërsa punën e dorës e siguron vetë banorët e lagjeve. Kështu që edhe një herë i faleminderoj përzemërsisht për kontributin të cilët e japin çdo ditë që komuna jonë dal nga dal të ndryshoj dhe bashkarisht të bëjmë një komunë ashtu se si e duam të gjithë ne. Në komunën tonë kemi hartuar disa plane urbanistike të cilët janë të ndërlidhura me zhvillimin e turizmit në komunën e Likovës. Kemi dipenda në territorin tonë dhe supozojmë dhe mendojmë që të bëhet një vend atraktiv për zhvillimin e turizmit malor në komunën tonë. Njëkohësisht në procese sipër të punimeve është edhe pika kufitare Bellanos Stančić që lidh Republikën e Maqedonisë me Republikën e Kosovës përmes dy komunave Gjilan dhe Likov. Ajo pikë kufitare do të lehtësojë qarkullimin e komunikacionit të njerëzve të dy vendbanimeve, njëkohësisht do të rritë edhe nivelin ekonomik tregtar të dy komunave dhe dy shteteve. Këto janë pikat shkurta disa nga investimet, nga planifikimet, por në teren do dalmi dhe do të elaborojmë një nga një dal nga dal. Në bazë të planit vjetor për infrastrukturë në komunën e Likovës, si dhe në investime në objektet e komunës tonë, kemi paraparë që komunën tonë ta renovojmë tërësisht, duke pas parasysh se këtu afër kemi edhe objektin shtes pas komunës, do të renovohet do në tatë i gjithë objekti, sala e Këshillit Komunal, zyrat të cilët posedojmë në komunën e Likovës, rrethojat që kemi këtu afër do të rregullohet, si dhe pjesa shtes e parkingut do të bëhet ashtu se si ka hije. Buxheti total për këtë investim është dikun 3 milion denar, me të cilën mendojmë që do të rrambullaksojmë këtë projekt i cili është prioritet i komunës së Likovës, që të kemi kushte sa më të mira për administratën tonë dhe për palët të cilët vinë që të shërbejnë. Këtu pra jemi në vendin ku zhvillohen punimet rreth filter stacionit për tërë vendbanimet e komunës së Likovës, do thotë është projekti më kapitali për qytetarët e komunës tonë, dhe ky projekt realizohet në bashkëpunim me Ministrinë e Transportit dhe Lidhjeve, ku mjetet janë të siguruara nga Banka Evropiane Investuese dhe nga buxheti i komunës së Likovës. Punimet kanë filluar këtë vit, ndërsa planifikohen deri më 15 dhjetor që të përfundojnë në teren dhe të bëhet pranimi teknik i këtij objekti. Vlera investuese e këtij objekti gjigant është 1 milion e 400.000 euro. Dhe besoj se është një ndër projektet prapthe më të rëndësishme për banorët tanë. Në kuadër të projektit për ndërtimin e filter stacionit për të gjitha vendbanimet e komunës së Likovës, është edhe rezervuari konkret për fshatin Likov, ku dhe kemi filluar punimet e rrjetit sekundar në për tërë fshatin,
ku vlera investuese për rjetin, sekundar është dikun rreth 500.000 euro. Të cilat punimet janë në realizime sipër, në procese sipër, dhe besoj dan nga dal do t'i krim edhe këtë projekt I cili është I planifikuar. Deri më 15 dhjetor, do në thot, filterstacioni, rezervuari kryesor për fshatin Likov dhe rjeti sekundar për fshatin Likov duhet përfundojë. Në bazë kontratës që e ka Ministria e Transportit e lidhur me kompaninë e juaj, punimet shkojnë në bazë dinamikës së paraparë. Po, po, gjithçka është në rregull. Problemet që janë kanë janë të kalu. Tash vazhdojmë. Kishte disa probleme rreth punëve ndërtimore në fillim. Ka pas, fillim ka pas. Pastaj bashkarisht me komunën, Ministrinë e Transportit e Lidhjeve ato probleme u të kalu. Dhe që tash besoj që jeni... Tash momentalisht gjithë shka shkon në mënyrën e duhur. Atje është pjesa e objektit, po, tash, pjesa administrative? Po, objekti filter stacioni është në tre pjesë. Pjesa e partë tash që jemi të punu është pjesët e zyreve, pjesa administrative. Kjo pjesa këto është pjesa e maqineris ku do të bëhet filtrimi ujt. Dhe pjesa e tretë është pjesa e hudhës klorit. Po, do më thamë, filtrimi përfundimtar. Pra këtu jemi në pjesën e objektit të filter stacionit dhe këtu është në procese si për pjesa administrative e objektit, ndërsa në këtë pjesën tjetër do ndërtohet pjesë shtes, do në thotë, të cilët janë konkret dhe adekuat për filtrimin e ujit të pishëm për tërve në banimet e komunës të Likovës. Për arsye se ky projekt ka dhe tretman regional, ku parashifen disa fshatra të komunës Araçinës dhe disa fshatra të komunës së Kumanovës, do thot ka një kapacitet më të madh rreth furnizimit apo litrave të cilët do të mirren nga penda e Glazhnjës. Këtu jemi te penda e Likovës, do thot rruga lokale që shpihen për te penda e Glazhnjës apo te vendi I cili është I destinuar për zhvillimin e turizmit malor në komunë të Likovës. Dhe kemi filluar me projektin për sanimin e rrugës lokale, do të thotë dikun rreth 4 km. Dhe pretendojmë që këtë rrugë, ky sanim, do t'ja mësojmë më lehtë kënë banorët e komunës tonë dhe më gjërë, që të kënë qasje deri te penda e Glazhnjës. Vlera investuese këtij projektit është dikun rreth 3 milion denarësh dhe është dikun 4 km gjatësia e rrugës e cila sanohet dhe tamponohet në pjesët anësore të rrugës lokale. Këtu pra jemi te penda e Glazhnjës, ku kemi filluar dhe jemi në përfundim të sipër të planit urbanistik lokal për zhvillim të turizmit malor, ku në pjesën atje kemi parapar që t'jen dikon 10 hektar, vend I cili do t'jeti dedikuar për ndërtimin e hoteleve të ndryshme, restoranteve të ndryshme, vikend shtëpizave, si dhe vend për rekreacion për banorët e komunës së Likovës dhe më gjërë. Kështu që nga këtu apeloj të gjithë ata të cilët kanë interes që të investojnë në komunë të Likovës, në vendin më atraktiv të komunës tonë, dyert I kanë të hapura dhe do të jemi në ndim rreth aspektit administrativ. Këtu pra jemi në objektin e shtëpisë së shëndetit në fshatin Likovë dhe duhet të theksoj se me kërkesën e komunës së Likovës ndërrit e Ministria Shëndetësisë kemi ndryshuar statusin e stacionit shëndetësor, për arsye se kjo ka qenë një stacion shëndetësor, që tash është shtëpi shëndetit, ku është shtuar edhe veprimtarit të cilët I krinë që tash kjo shtëpi e shëndetit, dhe është një punë shumë e madhe për banorët e komunës së Likovës, për malësinë e komunës së Likovës, ku angazhohen vizita shtëpiake, jipet ndihma e shpejtë apo ndihma e parë në objektin e shtëpisë së shëndetit, po ashtu si veprimtarit që tash kanë edhe stomatologjinë dhe vaksinimin e fëmijëve. Kështu që këtë shtëpi shëndetit që e kemi që tash, për këtë vit, në bashkëpunim me drejtorin, kemi para pa që të bëhet rregullimi I oborrit, si dhe rregullimi I pjesës shtesë, apo katit ditë të shtëpisë së shëndetit, dhe t'i mësojmë kushte sa më të mira personelit dhe pacientëve që do të vinë këtu. Ajde, drejtorë, në.
si e? A jemi mirë. Mirë, ti a jemi mirë. Si kalon? Mirë, mirë. A u lodhët? Qeka pak jo a jemi. Qishini? Mirë, si jemi, a jemi mirë. Si pja qënë? Mirë, që e popullë. A shkon puna ka pak? Na nuk lejmë rumë se në erë puna pak qështën si shpejt e shpejt. Sa problem, sa problem. Momentalisht 33 jenë me vendim pune edhe diku 10 veta jenë me kontrat në vepër, do më thonë, me kontrat. Momentalisht shërbimet i kemi rritë se kemi bo transferimin e stacionit shëndetësor në shtëpi shëndetit. Do më thonë kemi morë status 3 për këtë institucion. Kemi bo shtëpi shëndetit edhe me automatizëm i kemi rritë edhe shërbimet e tjera. Për shembull kemi rritë shërbimin e ndihmës së shpejtë. Nuk e kemi pas. Që nga 1 janari e këndej kemi fillu me aktivizimin e ndihmës së shpejtë, aktivizimin e vaksinimit të fëmijëve shkollor dhe parashkollor deri në moshën 14 vjeçare, stomatologji. Kemi bën aktivizimin e stomatologjisë preventive të fëmijëve deri në moshën 14 vjeçare. Edhe në të ardhmen presim edhe bën disa aktivitete tjera ku procedurë sipër është edhe laboratori ku do të bëhet një laborator për analizat e, domethënë lunjishi, analizat e gjakut dhe turinës. Pastaj në të ardhmen kemi edhe plane tjera sigurisht për të aktivizuar edhe patronazhën si shërbim i ri. Dhe sigurisht që shtëpia e shëndetit këtu te na orari është domethënë për ndihmën e shpejtë është 24 orë. Domethënë këtu asnjëherë nuk mbillet dera. Është shërbim që funksionon non stop. Faktikisht në çdo kohë na kemi këtu një mjek motrat që të cilët janë në shërbim të qytetarëve. Në kuadër të territorit të komunës së Likovës, kemi edhe rrugët regionale që lidhin dy më shumë komuna apo dy më shumë regione. Kështu që këtu ku jemi është aksi rrugor Likov Hotel Mateç Rapac, ku dhe kanë filluar punimet ndërtimore nga viti i kaluar, ku duhet të theksojmë se në këtë aks rrugor pak punë shkojnë më ngadalë, ku afati i cili është dhënë nga Agjencioni për Rrugë Shtetërore është deri në fund të muajit ngusht të vitit 2019. Që do të përfundojnë të gjitha punë ndërtimore rreth këtij aksit. Ne si komunë paraprakisht kemi bërë ndërtimin e rrjetit primar apo të pacionit për ujë të pishëm nga fshati Likov, Hotel Mateç, Vishtisni, Kushtak, si dhe pjesën tjetër të ujësjetësit deri në fshatin Lojan dhe Opaj, por në këtë aks rrugor kemi realizuar infrastrukturën nëntokësore, rrjetin primar të ujësjetësit, si dhe kanalizimet fekale në dy fshatrat Mateç dhe Hotel për rreth rrugës regionale. Kjo është një projekt kapital që ka dikun rreth 7 km gjatësi rrugore. Njëkohësisht dua të theksoj se aksi rrugor nga Bunari Beje Slupçan, Opaj, Lopat, Kumanov, deri te shkolla e mesme paralele në Gjuhë Shqipe, edhe atje punë ndërtimore kanë filluar dhe deri fund vitit në bazë të komitetës së Agjencionit për Rrugë Shtetërore edhe ajo aks rrugor duhet përfundoj që të lidhet me pikën kufitare Stanqiç Bellanoc që lidh dy shtetet, dy komunat, komunën e Gjelanit dhe komunën e Likovës. Njëkohësisht për këtë vit është nënshkruar kontrata edhe për rrugën regionale nga fshati Nikushtak u mindoll Lubidrak Çerkes Kumanov, që do të thotë me këtë investime të rrugëve regionale për vitin 2019 tërë rrugët regionale në territorin e komunës së Likovës do përfundojnë dhe do kemi një infrastruktur të shkëlqyer. Këtu jemi në shkollën fillore komunale Anton Zakuçajupi në fshatin Hotel, ku është një ndër shkollat fillore për të marrë shembull rreth procesit edukativ arsimor dhe rreth bashkëmenaxhimit komun-shkollë, grup qytetarësh të fshatit Hotel për punë të mira në ndihmë të nxënësve dhe personelit arsimor në këtë shkollë. Pra, këtu si e shohim të gjithë bashkë, e kemi realizuar një projekt të përbashkët me drejtorin e shkollës, me grupin iniciues të fshatit Hotel, të cilët dua t'i falënderoj përzemërsisht për arsye se ne si komunë kemi dhuruar, do të thotë, materialin e nevojshëm, bekatonkat e betonit që gjenden këto dhe pjesë tjera shtesë, ndërsa grupi qytetarësh ka bërë punën e dorës, si dhe objektin shtesa atje të njëjtë sanitare, dhe besoj që kemi krijuar kushte shumë më të mira, shumë më të vëlishme
për nëzënësit tanë, kuadrin tanë që kemi këto. Një kostisht duhet të theksoj, se në këtë shkollë, më barapa shkollës fillore, do të thotë, ku kemi hapsirët e shkollës, jemi në procese sipër të punëve ndërtimore të sallës së sportit, palestrës sportive, i cili projekt realizohet nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës, është një projekt kapital që banorët e fshatit Hotel, nxënësit, personeli, komuna e kemi pritur tishmoti dhe jemi në procese sipër edhe të ati objekti që me një farforme kjo shkollë të rëmbullaksohet me të gjitha kushtet dhe nevojat që i disponon, që në mbetet vetëm mendojmë për laboratët të ndryshme që duhet bënë. Këtu jemi do të thonë në fshatin Hotel, në shkollën fillore Anton Zakon Qajupi. Gjitha shka ishte për të thonë me ceki kryetari. Kjo që është bënë, kjo që bënë shifët këto, është bënë thonë iniciative disa firmave të fshatit Hotel, në bashkëpunim me drejtorinë e shkollës dhe komunën e Likovës. Ku jemi, me dërëtet, jemi të knoqër që janë kriju kushte këto për nëzënsit e kësaj shkollë. Po, mbrapa është duke u punuar edhe për salën e sportit, ku vetëm punohet, dhe më thonë, çdo ditë, pa ndërpre dhe punët vazhdojnë, dhe më thonë, të ardhman edhe për në tjera. Me këtë shivin fletë. Këtu kemi edhe terenin e hapur sportiv. Kjo pjesa ka qenë lidhë, do në thotë stas, për me pas lidhje, do në thotë tereni hapur sportiv, sala e sportit dhe shkolla. Po për shkak punëve që ishin, rreth izolimit të shkollës, u dashtë intervenuar dhe pastaj edhe kjo punë të realizohet. Këtu jemi pra të shkolla fillore komunale Anton Zakon Qajupi prap, dhe këtu jemi në procese sipër të ndërtimit të palestrës sportive për shkollën fillore komunale Anton Zakon Qajupi. Dhe punët janë në procese sipër, por njëkohësisht dua të theksoj se edhe në shkollën fillore komunale Kultura në fshatin Mateç, para një jave kështu, kemi filluar edhe atje me ndërtimin e sallës së sportit të njëjtës kategori e cila sallë financohet, do të thotë, nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Sikur në Likovë, njëjti tipike janë. Të sallë janë tipike, nivel Republikës e Macedonisë. Por, vitin e kaluar, edhe këtë vit, do të thotë, komunë të Likovës kanë filluar dy sallë, që kapi një kost të rrëth mbi 800.000 euro. Pasi jemi në shkollën fillore komunale, duat theksoj se për vitin 2018, ne si komunë kemi bërë përgatitjen e planove, dokumentacioneve teknike për të gjitha shkollët të cilët nuk disponojnë me nxemje qendrore dhe njëkohësisht për rekonstruimin total të shkollave, rregullimin e oborrëve dhe ndërtimin e terenave të hapura sportive, që për vitin 2019, nga buxheti vetanak i komunës së Likovës, nga buxheti i blok dotacioneve, kemi arritur që sigurojmë mjete në vlerë prej 600.000 euro. Dhe jemi në procedurë e sipër të procedurave për furnizim publik, që për vitin 2019 të gjitha shkollët në komunë të Likovës do të kenë nxemje qendrore, nuk do të ketë paralele apo klasë, të cilët do të kenë disheme, nuk do të ketë nije sanitare, të cilët nuk do t'i plësojnë kushtet apo standardet të cilët parashifen, dhe nuk do të ketë asë një shkollë minimum që të ketë një teren të hapur sportiv multifunksional. Këtu jemi pra në fshatin Orizare, ku bëjmë regullimin e trotarit, dikun rreth 1200 metrave, me 1 metre e gjinsë ndjerësi, por duhet të theksoj se Komuna e Likovës ka të nënshkruar memorandum bashkëpunimi me Sheqatën e Mërgjimtarve të fshatit Orizare, ku materialin e nevojshëm për rregullimin e këtij trotuari e siguron Komuna e Likovës, ndërsa punën e dorës e financojnë, do të thotë, Shoqata e Mërgjimtarëve të fshatit Orizare. Është një projekt vital, një projekt
shumë i rëndësishëm për sigurimin e njerëzve rreth komunikacionit në fshatin Orizak. Njëkohësisht duhet të theksoj se Komuna e Likovës me vendim të Këshillit Komunal ka të hartuar program vjetore për shtruarje në rrugve dhe rrugicave me plaka të bekatonit në territorin e Komunës e Likovës në të gjitha vendbanimet e Komunës e Likovës, ku vitin 2018 janë shtruar 35.000 metra katror plaka të betonit, ndërsa për këtë vit, në bas planifikimit që kemi, në bas kontratës të nëshkruar, 75.000 metra katror plaka të bekatonit do shtrohen në të gjitha vendbanimet e Komunës e Likovës. Synimi jonë është që asnjë rrugë dhe asnjë rrugicë mos të na mbetet pa u shtruar me plaka të betonit, por dua të falenderoj përzemërsisht banorët e Komunës e Likovës, të cilët janë të gatshëm që të kontribuojnë me punën e dorës, dhe do të thotë punën e dorës e krijnë vetë banorët e lagjeve, ndërsa Komuna materialin e nevojshëm. Ky projekt quhet Bashkë për Komunën që duam. Këtu jemi pra në fshatin Stupçan, jemi në qendrën e fshatit Stupçan, ku ne si komunë kemi realizuar projektin për rregullimin e shtratit të lumit, për rregullimin e shëtitorës, si dhe për rregullimin e hapësirave publike në fshatin Stupçan. Dua të theksoj se ky projekt është financuar nga Ministria e Ambientit Gjestor dhe Planifikimit Hapësinor dhe është një projekt, do në thotë, që i plëson të gjitha kushtet në bas të standardeve ekologjike që në mbrojnë nga vërshimet dhe i kanë dhonë një zbukurim fshatit Stupçan. Një kohësisht, dua të theksoj se nga Agjencioni për Zhvillim Rural dhe për Kraje Financiare, këtyre ditëve kemi fituar projektin nga ura e fshatit në drejtim të Çerdhës dhe deri te familja Zimberi, që do të ndërtohet një pendë e vogël, kanalizimi atmosferik dhe rruga lokale, dhe pastaj pason faza e rregullimit të parkut në fshatin Stupçan. Në bashkëpunim me banorët e fshatit Stupçan, jemi të akorduar që këtë vit të përmbyllim të gjitha rrugët dhe rrugicat me plaka të betonit dhe njëkohësisht të fillojmë trotuarin drejt bunarit të Bejës.